Nga Pogradeci, lideri i opozitës Lulzim Basha i ka kthyer përgjigje kërcënimeve të ardhura ndaj kandidatit të djathtë për këtë bashki Eduard Kapri, duke deklaruar se përgjegjësit do të dalin para drejtësisë. Kryedemokrati akuzon se pas mesazheve që kërkojnë dorëheqje nga gara elektorale të Kaprit, fshihet Ilir Meta. Don me çdo kusht mos ketë zgjedhje, sepse e din që me zgjedhje i fituari është i zgjedhur i Pogradecit dhe pogradecarëve, kryetari i arshëm i bashkisë Eduard Kapri. Po çfarë zgjidhje i ofron? Ik i thot nga gara. Ik nga gara që ta marr unë afrofe. Jo more, po pse çfarë është Pogradeci? Ndeshje futbolli që mund vjet në bast korruptiv. Çfarë janë fatet e qytetarëve të Pogradecit? Çfarë janë qytetarët e Pogradecit për ty? Kryetari i Partisë Demokratike kërkoi votën për kandidatet e Aleancës Popullore për punë dinjitet si alternativën e përmirësimit të kushteve të jetesës. Do të fitoj se nuk ka rrugë tjetër. Sepse mjerimi, varfria, papunësia, çmimet e larta që kanë mbjellur, i kanë zhytur familjet në një dëshpërim të thellë, i kanë zhytur familjet në një krizë vërtet ekonomive të tyre, ekonomive familjare, komunitare dhe kombëtare. Ndaj çështja që shtrohet të zgjedhje është, a është ky drejtimi duhur për ju, për gjithë secilin prej jush, për mira të tjerë që na ndjekin me zemër e me syt nga ky shesh. Deklarata e kryeministit Rama se mallkon të cilin do që përpiqej të përçante komunitetet fetare dhe etnike në Konispol është bërë objekt i sulmeve të kryedemokratit Lulzim Basha. Në takimin elektoral në Mallakastër, Basha tha se pasi Rama, Meta dhe gjithë makineria e tyre dështuan me turp për të tremur popullin me shantazhe, me sondazhe, me pazare, me zarfe, me përçarje, me intriga, me diversion, me dhunë, me kërcënime deri me gotën e ujit, tani ka nisur me mallkime. Shikoni sa çesharak dhe i pashpresë është bërë. Pasi e ka parë që si funksionojnë asë prentimet se si apeson njëri, ka filluar me mahokime, është bërë si a i qesharaku që thoshte të zëndë së mundja po së më votove mua. O, do sa poshtë kjeron, po përse me mahokime do mi marrë shvotat e malakastriotve.